NATO është e gatshme të ruaj paqen dhe stabilitetin e Kosovë dhe kjo shihet edhe nga forcimi i trupave të KFOR-it në veri të Kosovës, ku kohët të fundit ka pasur kërcënime serioze të gjendjes së sigurisë. Ky ishte mesazhi kryesor, miq të dashur, dhe më i rëndësishëm që u dëgjua në Bruksel pas takimeve të ndara të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, por dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Pas këtyre takimeve të ndara, u pa shumë qartë se Kosova synon antarësimin e shpejt në partneritet për paqe si hap të parë dhe më pas edhe në NATO, ndërsa Serbia do të mbetet neutrale në këtë aspekt. Por, Serbia natyrisht që kundërshton edhe antarësimin e Kosovës në partneritet për paqe dhe NATO, sepse në këtë mënyrë do të humbiste një herë e përgjithmonë të gjitha iluzionet se trupat serbe dhe Serbia mund të rikthehen ndonjëherë në Kosovë. Sidoqoftë, në këtë moment ishte tepër e rëndësishme që Aleksandar Vučić dhe Serbia dhe pala serbe në përgjithësi të dëgjojnë se NATO nuk do të lejoj kurfarcënimi të paqes dhe stabilitetit dhe se do të garantoj lirin e levizjes në Kosovë. E një mesazhi këtill krijon edhe kornizën e domosdoshme për arritjen e një zgjidhje të mundshme politike në dialogun politik kuptohet. Sidoqoftë, deklarata e Stoltenbergut i dëshmon këto. Qartë pra thuhet se NATO nuk do të lejoj destabilizim. E kjo shihet pra edhe nga deklarata e sekretarit të përgjithshëm se 4.000 ushtarët e NATO-s në rajon janë të përkushtuar për paqe dhe stabilitet. Ndërsa NATO, nëse ka nevojë, shumë shpejt mund të shtoj kontingentin e saj ushtarak në Kosovë dhe të parandaloj të gjitha konfliktet, të parandaloj çdo lloj përshkallëzimi të mundshëm të situatës dhe të siguroj lirin e lëvizjes në të gjitha pjeset e Kosovës. Stoltenberg në këtë mënyrë bëri pra shumë të qartë se KFOR-i dhe NATO nuk do të lejojnë cënimin e integritetit territorial të Kosovës, nuk do të lejojnë cënimin e paqes dhe stabilitetit, dhe nuk do të lejojnë cënimin e cilit do grup nacional në Kosovë. Të gjitha këto pra, miq të dashur, parashikohen edhe me mandatin e KFOR-it në Kosovë, por duket se Stoltenberg dhe NATO-ja në përgjithësi e kishin shumë të nevojshme që edhe njëherë të thonë palëve se në Kosovë nuk do të lejohet kurfarë destabilizimi apo cënimi i sigurisë dhe paqes që do të ishte jashtëzakonisht rrezikshme edhe për Ballkanin Perëndimor. E këto mesazhe shumë të qarte janë tepër të domosdoshme në këtë moment pikërisht kur dihet se Rusia është e interesuar për destabilizimin, për rënimin e paqes në Ballkanin Perëndimor. E Rusia ka dhe disa aleat besnik të fuqishëm në Beograd si dhe në veri të Kosovës, por në radhë të parë në Republikën Serbska, pra në Bosnjë-Hercegovinë, të cilët mund t'i instrumentalizoj dhe t'i përdor për qëllimet e veta. Se gjendja dhe mundësia e destabilizimit të gjendjes në Ballkanin Perëndimor po kuptohet shumë seriozisht, dëshmon edhe një fakt tjetër. Gjermania ka vendosur të dërgoj në Bosnjë-Hercegovinë një kontingent ushtarësh pas plot 10 vitesh prej kur ushtarët gjerman janë larguar nga misioni ndërkombëtar EUFOR në Bosnjë-Hercegovinë. Pra, para 10 vitesh është menduar se ka kaluar çdo rrezik i përshkallëzimit të situatës. Por tani është thuar frika se Rusia mund të keq përdor influencën e saj tek serbët në Republika Serbska, por edhe në Serbi dhe rajonet të tjera, për të destabilizuar Ballkanin Perëndimor dhe për të rihapur fronte dhe konflikte të reja, sepse Rusia është e interesuar natyrisht për të shtrirë konflikte të tilla. Gjermania do të dërgojë deri me 2 nëntor në Bosnjë-Hercegovinë rreth 50 ushtarë, të cilët do të mbështesin dhe stërvisin forcat vendore në këtë vend. Ata do të rivendosin edhe kontakte edhe me popullatën, si dhe me institucionet në Bosnjë-Hercegovinë. Shifra prej 50 ushtarësh, miq të dashur, nuk është e madhe. Por, mesazhet e dëgjuara nga Brukseli, pra edhe nga NATO, nga Berlini, por edhe nga Washingtoni tek e fundit, janë shumë të fuqishme. E ato janë se NATO, Gjermania, Shtetet e Bashkuara, shumica e vendeve të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian natyrisht nuk do të shikojnë duar kryq shtrirjen e influencës ruse dhe përpjekjet e saj që të shtrijë konflikte të çfarëdo lloji qoftë
në rajonet të tjera, pra në radhë të parë në Ballkanin Perëndimor. Ndërsa sa i përket marrëveshjeve politike, ato natyrisht që varen në radhë të parë nga palët në dialog. Por edhe këtu është shumë e qartë se dialogu nuk mund të shkojë deri në pafund dhe se duhet të gjendet një zgjidhje e qëndrueshme e cila garanton paqe dhe stabilitet të përhershëm, si në Kosovë, ashtu dhe në Bosnjë-Hercegovinë dhe në tërë Ballkanin Perëndimor. Hapi i parë me siguri që pritet në dialogun në raundin e ardhshëm të dialogut mes kryeministit Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, pra në raundin e dialogut që do të vazhdojë pas gati një viti heshtje në këtë kuptim. Mirpo, është shumë e qartë se ky dialog pra nuk mund të zgjas deri në pafund dhe se Bashkësia Ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian nuk mund të shikojnë duar kryq se si funksionohet paqja dhe stabiliteti në këtë rajon. Me rëndësi është pra që mesazhet e qarta janë dërguar nga Brukseli, nga selia e NATO-s, ndërsa tani e ka në dorë politika se kur do të arrijë të bëjë presionin e duhur ndaj palëve për të arritur qëllimin, pra për të arritur një marrëveshje të përkeshme e cila nënkupton edhe njohjen mes Serbisë dhe Kosovës si dy shtetet të pavarura dhe krijimin e bazës për një stabilitet të qëndrueshëm të përhershëm në Ballkanin Perëndimor. Ishin këto pra miqtë dashur informacionet e fundit sa i përket zhvillimeve lidhur me sigurinë në Ballkanin Perëndimor dhe mund të them se mesazhet e dëgjuara nga Stoltenberg dhe nga selia e NATO-s në Bruxelles ishin shumë premtuese sepse qetësia, stabiliteti dhe paqja në rajon mundsojnë edhe arritjen e marrëveshjeve politike. Nëse ju keni ndonjë mendim, natyrisht që gjithmonë mund ta shprehni, e dini që kanalet e mia janë të kapura për mendimet, komentet dhe ide tuaja. Dhe mos harroni të shpërndani edhe këtë video, sepse besoj se është me interes edhe për të tjerët, të cilët eventualisht ende nuk janë abonuar në kanalet e mia në Facebook, në YouTube, në dhe në Instagram. Faleminderit që jeni me mua dhe mirëpafshim së shpejti me informacionet të tjera.